Ermal Mamaqi festoi mbrëmjen e dieshme ditëlindjen e tij. Ai bëri bashkë shumë persona e një prej tyre ishte edhe këngëtari Elvana Gjata, e cila kishte kohë që nuk ishte bërë gjallë. Përveç urimit publik në të cilin shihet me maskë dhe kapele, ajo u ngjit edhe në miniskenën aty ku këndoi. Mirpo para se të performonte, me shaka kërkoi që të paguaj, pasi pandemia e ka lënë pa koncerte. E lekë do na japësh se kemi kohë pa koncerte. Të dua shumë, të jam mirënjohëse për gjithçka ke bërë për mua. Sa të kemi e do ta kthej 1 miliard fish, se ti e meriton, është shprehur Elvana.